Programi për vlerësimin ndërkombëtar të studentëve PISA ka publikuar raportin e vlerësimit të kreativitetit të nxënësve të moshës 15 vjeç në 64 vende të botës. Raporti përkon vitin 2022 dhe vëllimi i tretë që u publikua nga PISA kishte të bënte me vlerësimin e nxënësve në të menduarit të krijues. Sipas kësaj matje, Shqipëria është renditur në vendin e fundit me vetëm 13 pikë. Për të diskutuar për këto rezultate, por edhe për provimet e maturës shtetërore, me mua në studio është bashkuar ekspertja e arsimit, zonja Ana Lazo. Zonja Lazo, mirë se erdhe në studio. Faleminderit. Faleminderit dhe juve. Zonja Lazo, jeni njohur me raportin e publikuar dhe si i lexoni këto rezultate? Patjetër që jam njohur me raportin e publikuar dhe në fakt është për të ardhur keq, por mendoj që faktori kryesor i cili ka çuar në këtë raport, për sa i përket rezultatit të PISA-s, mendoj që i pari është cilësia e sistemit arsimor para universitar, duke qenë se po flasim për moshën e gjimnazistëve, dhe kjo ka të bëjë me dy pika kryesore, me procesin e mosimdhënies, por gjithashtu dhe me procesin e mosimdhënies. Që do të thotë, pra, nga njëra anë ka të bëjë me mënyrën se si mësuesit e transmetojnë pra mosimdhënien, pra e japin informacionin, dhe nga ana tjetër ka të bëjë me mënyrën se si nxënësit pra e marrin këtë nxënje, pra sa të përkushtuar janë ata dhe sa të fokusuar janë ata për të marrë këtë informacion për sa i përket lëndëve. Unë do të thoja që duke qenë se duke parë se vitet e fundit jemi shumë të fokusuar tek teknologjia, mendoj që një pjesë e këtij rezultati është dhe vetë shkak i këtyre të rinjve 15 vjeçar, të cilët janë shumë të fokusuar. Impenjimi për një kohë shumë gjatë tek teknologjia, po, tek telefoni më konkretisht. Tek rrjetet sociale dhe kryesisht vitet e fundit dhe TikToku, dhe nuk janë të fokusuar tek mosimdhënia. Dhe shumë gjëra mendoj që duan të marrin të gatshme. Ndërkohë që edhe mësuesit mendoj që duhet të kalojnë nga një mosimdhënie tradicionale dhe e vjetruar deri diku të tjerë në një mosimdhënie me mosimdhënie, më fal, me metoda të reja, bashkohore dhe të zhvilluara. Por mendoj që për këtë në fakt duhet të financoj shteti, patjetër që po duke i trajnuar këta mësues pra të sistemit para universitar. Pra, mosha e nxënësve që janë testuar është 15 vjeç. Do të thotë që kemi një dështim të sistemit nënvjeçar në këtë drejtim, pak a shumë ju thatë disa gjëra, por më konkretisht, si duhet të ndërhyjmë për të rritur cilësi? Pa tjetër që duhet të ndërhyjet, sigurisht që po, sepse ky është faktori kryesor, unë mendoj që duhet bërë një analizë e përgjithshme, duhet shikuar disa faktorë kyç, dhe kryesisht edhe në zonat rurale, sepse këtu, në këtë fenomen, ne shikojmë që kemi edhe braktisjen e shkollës, pra shumë nxënës edhe e braktisin shkollën, kështu që do të thotë që nuk janë fare pjesë e këtij sistemi dhe mendoj që duhet bërë një analizë e përgjithshme e të gjitha rrethëve apo qyteteve dhe më pas duhen shikuar problematikat, pikat ku çalon ky sistem arsimor, pra dhe më pas duhen ndërmarrë hapa të mëtejshëm, por mendoj që edhe një faktor kryesor është dhe kurrikula. Pra përditësimi i kurrikulës, sepse është shumë e vjetruar dhe siç e thatë ju, pra kreativiteti nuk është më në funksion të këtyre të rinjve. Pra duhet ndërmarr hapa sa më të shpejt, mendoj, për të ndryshuar këtë realitet që në fakt është për të ardhur keq. Megjithatë, a mund të kemi një model të cilit ne mund t'i referohemi duke marrë parasysh faktin që raporti dërgoj që në vend të parë u rëndit pikërisht Japonia. Pra, mund t'i referohem një modeli? Pa tjetër që po, ne mund t'i referohemi jo vetëm Japonis, por të gjithë shteteve të zhvilluara dhe kryesisht vendeve të bashkimit Europian, dhe unë do të sugjeroja përveç përditësimit... Nuk besoj se ne mund të shpjegim gjëra, i kanë bërë tjerat, janë të gatshme. Po, pa tjetër të marim shembuj, dhe t'i vëmë në praktik të shembuj, por në do të thoya ti praktikojmë në metodat dhe në mënyrat më të mira të mundshme, duke parë, duke analizuar dhe duke parë nëse ky sistem ja vlen, të bëjmë dhe ndryshimet e duhura. Pra, shumë e rëndësishme kjo pjesë. Dhe një gjë që do të shtoja këtu është për shembull pjesa për sa i përket futjes së moshë në moshë shumë të vogël apo në moshë shumë të hershme të kurrikulës që ka të bëjë njohjen e këtyre të rinjve me tregun e punës
Dhe gjithashtu, përveç kësaj, me pjesën e këshillimit të karrierës, pra që ato të njihen me karrierën e të ardhmes, sepse ne e kemi parë që vitet e fundit Shqipëria po vuan dhe forcën e tregut të punës. Dhe kanë shumë nevojë dhe shtete si Japonia, apo Gjermania, apo Italia, etj., e kanë në moshë shumë të hershme. Pra kjo do ishte një faktor pozitiv, pastaj ka edhe shumë të tjerë, sepse të rinjë sot përballen me probleme sociale, ekonomike, dhe një pjesë të rinjëve, si që thashë, braktisja e shkollës, po një pjesë e tyre punojnë, pra nuk janë të fokusuar, probleme me familjen që ndoshta shteti duhet të ndërhyjë, të financojë, ndërkohë që në mënyrë që këto pra t'i drejtohen rrugës së shkollimit. Zonja Vllazot, ndalemi pak edhe tek matura shtetërore. Deri tani janë dhënë 3 provime të maturës shtetërore, ai gjuhës shqipe, gjuhës dhe letërsisë, po gjuhës suaj, gjuhës dhe letërsisë shqipe dhe i matematikës. Ju si pat rezultatet e gjuhës huaj, të cilat janë të para të bëra publike? Rezultojnë 952 mbetës, numër i lartë ky faktikisht, dhe janë rreth 600 më shumë se sa një vit më parë. Pra ju si e shihni këtë situatë? I kam parë dhe i kam ndjekur më shumë për kushtim, në fakt, rezultatet e provimeve dhe edhe procesin deri diku, dhe e shikoj si një faktor shumë shqetësues, dhe do të thoja që Ministria e Arsimit pra duhet të shikoj dhe rishikoj cila është problematika kryesore që ka ndikuar, sepse të ketë një numër të... se problemi është, përveç se ka një numër të lartë mbetësish, ka dhe një numër të ulët të nxënësve të maturantëve të ekselencës, dhe gjithashtu një, në mos gaboj, 2000 maturantë më pak që janë në sistemin arsimor, pra që është një këmban alarmi, mendoj, sepse janë dhe të drejtuar drejt largimit nga Shqipëria, pra janë të orientuar për këtë pjesë. Dhe e shikoj si që thash pra si një proces shumë shqetësues dhe duhet ndërhyrje e me një hershme. E qartë. Po ashtu kemi edhe një ulje të notës mesatare me 0.43%. Rezultatet e nxënësve në provimet e maturës apërfaqësojnë një nga treguesit kryesor të cilësisë dhe performancës së sistemit arsimor? Në fakt, këtu jam në më dyshje, besoj që janë rezultat që tregojnë, pa tjetër sepse ato kanë studiuar gjatë 3 viteve të gjimnazit, dhe normalisht në fund do testohen, do japin për atë që ato kanë studiuar, por nga një anë mendoj që dhe nuk mund të jenë 100% këtë tregues, kjo për shkak se ndonjëherë ndodh që ndonjë nxënës, apo ndonjë student, apo ndonjë maturant, mund të mbingarkohet dhe nga ana psikologjike, dhe kjo nuk mund të jetë faktori kryesor që të ndikoj, përveç kësaj, kemi dhe çështjen e burokracisë, ose kur mungon meritokracia, si që kemi dëgjuar që ose publikohet teza, ose ndodhë që mund të kopjohet, dhe mendoj që ky rezultat në vlerësim më pas nuk mund të jetë real dhe 100% për të përcaktuar këtë shkallë të nivelit të këtyre të rinjve. E qartë, zonja Vllazot, falenderoj që ishen më së në dhe të uroj punë të mbarë. Kënaqësi, faleminderit juve. Faleminderit edhe një herë.